Se lidhja jonë u kon pak shumë interesant, se na u njoftum shumë, gjithçka shkojke rrjedhshëm, jo që u njoftum për mu lidh ose me konë sot ku jemi sot, ndoshta pak edhe Emini mënyra se si mu afrojke, ka dale, pam. Edhe kam dëgju një veçanti kështu të takimit tuaj të parë, Emini, ti i thoshe që i ke dy vajza edhe s'po ke kohë për me dalë. Edhe ai të ka thënë? Po, i shkova unë në fakt, pak edhe tentojsha ndoshta për mos marrë momenti mu taku. Jo, thash, nuk e di unë ku i la qikat, i shkova, tha, jo, nuk i ti nevoj qikat mi lanë kërkun, tha, unë po du me të njoftu ty me qikat. E, ka ditë me mbo për vete. Okej. Po, çka ju boni diçka përshtypje të njëri tjetri kur u patë për herë të parë? Nise. Çka që? Emini, shumë ajo mënyra e tij, shumë i qetë, mënyra edhe me qika, në fakt, të na, ndoshta qikat u lidhën ma shpejt me Eminin, se sa që u lidha unë edhe tani, dashta s'dashta ato gjithmonë ani kur vjen Emini, kur e shohëm Eminin, mënyra që ju afru ky qika, dashta s'dashta jom. Është shumë mënyrë simpatike edhe shumë, e veçantë. Ti takoj edhe vajzat e tua për herë të parë në takim që del me ju. Kjo edhe tek ne konsider.